Pas letrës e përbashkët të katër komuniteteve fetare, cilat kërkojnë pronat e tyre sot për televizionin klan në shpronësuar dhe imzot Rok Mirdita. A i ka theksuar se e këthimi i pronave për komunitetet fetare do të thotë më shumë pavarësi ekonomike. Të gjithë jemi të prekur nga fakti i mos këthimi të pronave dhe të gjithë kemi probleme në përgjikata, më nejë dhe fakti që shi këto institucione duhet të funksionojnë dhe në uh, varsia financiare shpesher nga donatorët, nga të hujt, e, nuk i jep, jo vetëm që jeb, e pengon, dhe më thonë, shvidhimin e e, e, e lirë të këtu në komunitetëve primtarit e të në pojë bandit që i në një mënërë dhe të mbarura përshka këtë të financeve pra përshka këtë mungesës të e, financimit të vepërmëtarit të vetën e përkatëse më më thëllëpisore. Në tërësi kemi, po thujë se, s'kemi marrës një. Manej për saj i përket edhe shtëpijave, si kur se i quim në shtëpit kanonike, ato që më thënë në kënë pjesë e famolinave, si kur se dursë ose në tiran, uh, dhe manej për mas folur për për arkivat tona për shkakun të cilat janë pjesë e administratës së kohës së cilës si përkasin. Letra e përbashkët është formuluar në datën 22 korrik dhe i është dërguar presidentit të Republikës, kryeministrit dhe kryetarit të Kuvendit të Shqipërisë. Ndërsa Komisioni i Kthimit të Pronave i Shpërnarve, institucion që varet nga kryeministria, është ai që pritet të shqyrtojë këtë letër të përbashkët. Ndërkohë që këtu ka mbërritur një letrë nga Zvonko Ministri për të shqyrtuar kërkesën e përbashkët të katër komuniteteve fetare që kërkojnë kthimin e pronave të tyre.